Me qindra qytetarë protestuan sërish të hënën në kryeqytet për vrasjen e 25-vjeçarit Klodian Rasha. Në ditën e 6 ata kërkuan largimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, si dhe reformimin e këtij institucioni. Ndryshe nga ditët e kaluara, nuk ka pasur akte vandalizmi nga ana e protestuesve, të cilët kësaj here zgjodhën vetëm marshimin në grup si formë rebelizmi. Ata kanë përshkuar në këmb bulevardin dëshmorët e kombit nga kryeministria drejt ministrisë së brendshme, duke u shpërndar më pas tek sheshi Skënderbej. Pavarësisht sjelljes së qetë të protestuesve, policia sërish ka arrestuar disa prej tyre. Vetëm në 5 ditët e para të protestave të zhvilluara në kryeqytet, në total janë proceduar penalisht 314 persona, nga të cilët 95 janë arrestuar. Të hënën para gjykatës së Tiranës për të njohur me masat e sigurisë, dolën 24 persona, mes të cilëve edhe një maturant. Për 4 prej tyre është dhënë masa e arrestit burg pa afat, ndërsa 6 të tjerë do të qëndrojnë në qeli deri më 24 dhjetor. Ndërkohë për 14 arrestuarit e tjerë, gjykata e Tiranës ka qenë më pak e ashpër, duke vendosur 4 masa sigurie arrest në shtëpi dhe 10 masa detyrim paraqitje.